Një krye familjar 56 vjeçar në Vlorë, Llazi Nasi, babai tre vajzave, ka dhënë fund jetës pasi oshe e njerëzit e saj e kishin futur në një rrugë pa dalje, duke e mbifaturuar me shuma të papërballueshme për të. Familjarët e viktimës dëshmojnë se ai ishte ankuar disa herë për faturën e pa drejt, 10 herë më lart se sa shënonte Maci. Vllajti, duke folur në media, thot se zyrtarët e OSHE-s, veç kësaj, po i nxjerrin edhe pengesat të tjera me dokumentacionin. Kryefamiliari po depersonalizoi çdo herë më shumë pasi nuk po gjente zgjidhje në zyrat e OSHE-s, ku punonjësit i tregonin derën pa e trajtuar asnjëherë shqetësimin e tij. Fatura e pa drejtë dhe sjellja arrogante dhe çnjerëzore e OSHE-s ja doli ta kalonte këtë prind në depresion. Dje, përpara se ai të kryente aktin ekstrem të veçflimit, 56 vjeçari kishte shkuar dhe një herë, për herë të fundit në zyrat e OSHE-s, por sërisht nuk mori zgjidhje. Partia Demokratike akuzon OSHE-n dhe qeverin për plagën e madhe sociale që po krijojnë. Vetvrasja që shkaktuan dje nuk është e para. Kjo politik i mori jetën edhe të ndjerit Qamil Zela në Lushnje. Pothuaj se çdo ditë raportojnë akte dëshpërimi të qytetarëve përballë kësaj sjellje antihumane të qeverisë dhe OSHE-s, që nuk kanë sy të shohin dhe vesh të dëgjojnë. Ata nuk po ulën qytetarëve asnjë zgjidhje tjetër përpos errësirës dhe burgut. Dhe për fat keq, e gjitha kjo po merr edhe jetë njerëzish tashmë. 56 vjeçari u vetflijua, duke lënë një akuzë të fortë e të drejtë për drejtë për Edi Ramën dhe OSHE-n e keqbërësve të tij.